e gjithë Vllaznia në mbrojtje. Vjen cross I lart. Patri! Grand gol! Grand gol! Patrick! Tirana 1, Vllaznia 1. Sapo cituam Amdi Salin për golin e Adim Rrafishat, na erdhi një gol me gjysëm Rrafishat, një gol spektakolar ku I jep bukurinë kësaj ndeshje, që shpresoj që të ketë gola.